Çfarë mature ke pas? Unë kam, unë kam pas një maturë shumë të bukur, më vija nga Amerika, nuk isha i shkollës në Shqipëri, po kisha brezin tim. Okej. Kam shku me makinën time, jo me makinë borxh. Me makinë tane. Këngëtare kishim Irma Libohovën. Që kujtim i bukur. Po. Pastaj? Pastaj Po s'ma pas ke kallzu kurrë këto, koka interesant. Po isha gango maturës. Ishe? Po. I veshur, ka tesha, kështu, stil. E përgatit një muj para dhe ekonomin. Që t'i hidhja te Irma. Edhe? Edhe kam kalu dhe unë maturë, shumë të bukur e kam kalu. Po fotografit i ki? Po kam ja 2-3. Jam kështu i vesh me lino të bardha. Okej. Në atë kohë lino, nice. Ora, me këmish të zezë, e mbaj mend, flokët me xhel. Flokët i ke pas ndryshe, a? Vetëm baluket i ngreja pak kështu si ty.